Ka nisur puna për ndërtimin e 524 banesave në bashkinë e Laçit nga qeveria turke. Projekti i marrë për si për nga Turqia nuk përfshin vetëm banesat. Ne do ndërtojmë në këtë lotin këtu 10 ndërtesa, gjithashtu e 100 tregtare në anë të sajtit. Ne kemi këtu 3 hapsira parkimi për 380 automjete. Në projekt është edhe shkolla që duket këtu. Aktualisht në Laç po punohet me 9 kontraktorë shqiptar, ndërsa për ngritjen e godinave do të vinë punojës nga Turqia. Aktualisht ne kemi marrë disa punë fillestare me kontraktor rreth 30-40 punëtor. Pjesa tjetër e njerëzve do të vinë nga Turqia. Edhe pse jemi në fazë fillestare të punimeve, administratori i kompanisë së huaj që po bën punimet u shpreh se për 3 muaj do të jenë ngritur godinat e para, ndërsa ministri i Rindërtimit Arben Ahmetaj tha se çelësat dorëzohen në gusht të vitit të ardhshëm. Për një vit do të vim për të dhënë çelësat banorëve. Po sigurisht që sot deri atë ditë do të vim shumë shpesh me majlinë dhe me servetin për të parë se si këtu mbin, rritet, konsolidohet një premtim i dhënë, pra nga një premtim i dhënë në një jetë të re. Po ashtu edhe në Zallher ka nisur sot rindërtimi 44 shtëpive individuale që u dëmtuan nga tërmeti. Për të inspektuar ishte kryebashkiaku Veliaj dhe deputetja e Partisë Socialiste Lindita Nikola. Ke dhe fizin këtu, ke dhe familje? Veliaj u shpreh se shumë shpejt do të nisë edhe ndërtimi i pallateve në zonën e kombinatit dhe të 5 majt. Këtu në Zallher kanë filluar ose ka filluar zbatimi i kontratës me 44 shtëpi të para. Unë besoj që ne do dalim faqe bardhë. Nëse ne vazhdojmë me këto ritme që unë kam pas sot në këto 2-3 stacione ku kam inspektuar vet, deri në fund të këtij viti do e kemi sistemuar shtëpi. Tashi që kemi ecë me këto kontrata, ne do fillojmë me bashkinë edhe me pallatet. Do fillojmë fillimisht me 5 majt dhe kombinatin, pastaj do vazhdojmë edhe me atë të Shkozës. Nga ana tjetër po punohet edhe me shpërndarjen e granteve për familje që kanë zgjedhur që riparimet e dëmtimeve t'i bëjnë vetë. Deri më tani janë shpërndar rreth $80 milionë.